është një nga figurat më të rëndësishme në jetën e një vajze. Ai nuk është thjesht njeriu që ka bartur gjenët e tij te ju. Babai bëhet modeli i parë mashkullor që vajza e njeh dhe me të cilin ndërton marrëdhënien e saj shpirtërore, të thellë e të qëndrueshme. Roli i babait shkojnë përtej mbështetjes ekonomike. Ai ka një ndikim të madh emocional, psikologjik dhe shoqëror në zhvillimin e vajzës. E sot për të folur për raportin bab e vajzë, që është shumë i rëndësishëm, e që ne duhet ta promovojmë raportin më të shëndosh babë e vajzë, unë kam të ftuar një grua shumë të zonjë në profesionin e saj, por që nga tash po i tregoj se nuk e kam të ftuar si profesioniste, e kam të ftuar si vajzën e babës. Sepse besoj që kështu ndoshta edhe i pëlqen më shumë që të flasë dhe të shprehet lirshëm në raport me temën që kemi përzgjedhur sot. Do të flasim për raportin e babës dhe vajzës dhe do flasim me këngëtaren e mirënjohur Adelina Thaqin, vajzën e humoristit të mirënjohur Cimës, tashmë të ndjer, i cili ka lënë prapa vetes shumë vepra, i cili gjithmonë ka qenë dhe mbetet në familjet tona, në tryezat tona kur diskutojmë dhe duam ta ngritim disponimin e të tjerëve, por që kush më mirë se Adelina do të flet për Cimën sot. Adelin, faleminderit që jemi neve. Faleminderit edhe ty, Paulina, për ftesën. Edhe është gjithmonë edhe kënaqësi, krenari edhe të njëjtën kohë emocion kur ftohesh me fol për prindin edhe për relacionin siç e kam pasur. Kur jemi të relacioni, na fal pak se si ka qenë raporti yt me babin? Raporti me babin ka qenë shumë i shëndosh. Fillimisht përveç si vajza ati, ne kemi qenë edhe si shok, për shkak se me kalimin e kohës, kur fillova unë me u rrit, me u bë me ditë, edhe me zgjedh profesionin, faktikisht ne kemi udhëtu bashk në koncerte të ndryshme, ku e kam pas domethënë mbështetjen kryesore, shokun tim, babën tim, për krasin më të madh. Edhe natyrisht që relacioni mandej sa ka shku e ka artu u bo më fort, sepse unë babin tim nuk e kam njoft vetëm në një rrethon, por në shumë rrethona. Domethënë se shpeshherë fëmijët nuk kanë mundësi, varësisht për raporteve familjare që shikan, nuk kanë shumë mundësi me njoft babën në disa dimensione, po edhe baba, vajzën ose djalin. Kështu që unë e kom pas atë fat, edhe prandaj kujtimet i ruaj me shumë xhelozi, me shumë dashuni, edhe shumë shpesh, se mu më pëlqejnë shumë fotografit, edhe shumë shpesh i hapi albumet e vjetra, edhe i kujtoj ato momente ku kemi udhëtu bashkë, edhe nuk e di veç beso zemra sa herë i kujtoj mrafart. Edhe tregom, Adelina më shumë i ka ngja babait apo nanës? Kjo është një farë pyetje kështu shumë e qëllume, po në fakt unë kam marrë prej të dyve. Se unë e kam humorin e babit, e kam atë harren e babit, disponimin, ato lojnat që i kemi bo, natyrisht edhe talentin, sepse unë menoj që edhe pse s'ka qenë babi jem këngëtar, unë e kam të rëshikuzonin prej babit. Dhe me thonë, ka qenë një zo jashtëzakonisht i bukur, që po të vazhdonte me u shkollu, po ju garantoj që kish me qenë një zo shumë i bukur. Edhe kam trashëgu pastaj edhe shumë njohuni prej tij. Prej anës nanës kam trashëgu gjana tjera të bukura. Dhe me thonë, edhe për nga pamja, po edhe për nga virtytet e saj. Kështu që menoj që jam një farë kombinimi i të dyve, po pastaj edhe me kalimin e kohës, kur bëhesh nan, ti ngjan nanës më shumë, në shumë aspekte. Kështu që jam, si me thonë, krenare dhe lumtën që kam marrë ato më të mirat për prindve të mi. Natyrisht nuk jam perfekt, kam 1.000 të meta. Sigurisht të gjithë, po kur bëhemi nan, pastaj kthehemi edhe shohim veten në syt e nanës tonë. Po, shumë edhe mandej kur e shohim se jemi bërë si nana jonë, e shohim se sa ka pas të drejtë. Po shumë e vërtet se unë shpeshherë e nxo veten për shembull gjatë ditës, ose gjatë bisedave, ose gjatë ndonjë veprimi, edhe në moment nalim thëm, o zoti madh për shembull, ose kur qelloj me ndaj shoqe ose me vllahun tim,
o zot krejt si babi, po m'duket vetë janë qita aspekt. Ose për shembull, o zot krejt si nana, kom fol, ose kom thanë, ose kom vepru diçka. Pra fëmia me kohë fillon me ju ngja prindve, po shqyqyr bre që e kemi atë fat, Paulin. Shqyqyr që e kemi atë fat dhe sigurisht kur flasim për këtë lidhjen babait me vajzën, unë e kam shumë e rëndësi me promovu, sepse ndër vite ka qenë prej atyre lidhjeve ku as babai nuk i ka shpreh emocionet, po flas në shoqëri dhe në masë ndaj fëmijëve të tij, jo vetëm ndaj vajzës, e as vajza, tani po flasim për vajzat, nuk e ka pas këtë luksin, le të themi, që ne kemi pasur për me dasht, me përqaf, me dje aromën e babës, edhe me ardhe era bab. Edhe kjo era bab është shumë e veçantë. O shumë e vërtet. Për shembull, Indjeri babi im tregonte për gjyshin tim, që ka qenë se për neve në atë kohë kanë qenë pak ma të ftofte, shpesher kanë thënë marre, mentaliteti ka qenë i tillë, sado që gjyshin e kom pas shumë të shkolluar të dalun, po megjithatë e kam pas pak atë kulturën. Edhe gjithmonë thonte shumë është interesant sa i ka përkrahur në shkollim në gjitha aspektet, por kur ka ardhur puna, domethënë çu kemi na dëshirë, sa jemi të vegjël me na qit babin prahen, ose domethënë këto lojnat mi bose thjesht me shpreh dashunin, andën dhe ke ka qenë pak maj tërhequr. Tipik babi kohës. Po, mandej babi, po ju betona që nuk mundi me besu, o kon personi që përveç me neve, po mas ne edhe me fëmijët tanë, është shtrin tokë, qysh kam bo fëmijët ka bo dhe babi, kam vallëzu, do me thonë, o shëndrun fëmijë, o shëndrun plak, o shëndrun babadimën, o shëndru në lloj figura vetëm për me edhon maksimumin, e ka shprej, do me thonë, tana mënyrat, a i thjesht ka qenë shumë prezent në jetën tonë. Edhe kjo është shumë e mirë për neve, se na ka përmbush shpirtnisht, po në anën tjetër kur vjen momente me hup, mandej është pak më vështirë. Po du më ndalë të momentet e bukura, sepse tashmë vetëm se ma vendose për para vetës një figurë të atyre momenteve që keni mujtë me i kalu. Çka është kujtimi më i bukur që të vjen në mendje kur mendon për babin? Kam shumë kujtime të bukura. Është diçka si le të themi ajo sekuenca e parë që të del para syve. Ka një herë, shpesh herë kur flas për prind, do të thonë qaq pak e të vogla mdokën fjalët edhe ajo shprehja e mirënjohjes ose e kujtimit në këtë rast për babin, do të thonë sa më duket që mos po them pak. Ne kemi kujtime pa fund, po gjithmonë ato që mbin mendjen kujtimet e bukura, për shembull kur sa i me që ka qenë humorist, po edhe na fëmijët kemi trashëgu edhe shpesh herë unë e kom ba me qesh babin me lot. Do të thonë prej edhe ato mimikave të mia, do të thonë ose edhe kemi qesh pa fund, ose për shembull shpesh herë kom ditë me kon shumë një varë qapkën e kështu, jam shku jam vesh diçka që ja kom po surprizë babit, për shembull, ose mu vesh si plak, ose diçka mu na i farë deformimi, kështu që nështë ashper ku që ka je bo kështu, ose po du me thonë që bashkore bëm pyetjen, nështë asarin kur para audiencës mi tregu bash ato matë mirat, por që besoni që ka shumë pa fund. Tash po du me ndalë të kjo, le të themi që jeni në një mbledhi familjare, shoqëri ose diçka, dhe po dënë me nda një batut, dhe sigurisht një batut që vjen mend prej babit, çka ju kishe thonë atyre miqve që ndoshta po e shë atmosferën down edhe po don me thonë drejtën, kështu duna me qenë sinqert, batutat nuk është që i maj shumë mend, do me thonë nëse në qatë moment për shembull e kom lexu, e tregoj, ama kur e tregoj në mënyrë fantastike, do me thonë aty kom gja babit se nuk e marrën për shembull atë batutën që ashtu që shkruan, po ne babi që shë zbukuroj, do më thonë, se na e kemi aftësinë edhe më anë gestikulacioneve, dinamikës zanit, shprehjes mimikave, do më thonë e bojmë film kuptimin që për një me ishtin me qesh.
po të kallëzoj diçka tjetër që kom qesh këto ditë. Unë nisëm për në Sarandë kishim një pushim shumë të shkurt të fëmijëve. Edhe çat ditë rash shumë borë. Tash na jemi në bregun e diellit. Ato fluskat e borës, domethënë si me kon mes dimrit. Edhe bethras nanën dhe i tham, tash nanë veç po du me të lajmëru që na po nisemi në ndërkohë dëgjohemi tregoj ku jemi. Tash ku veç sa borë apo bjana den. E tha pse ku peshat borë. Dhe ja nisa me kesh se për një me ndardanis bike borë, atje bike borë. Po do me thonë, ma shumë i kam qef këto spontanet që ndodhin prej vërteti se sa batudat kur i lexojmë ose po që atmosfera kur nuk mungan. Sare i kemi këto mbledhit familjare, qoftë për ndaj fest ditëlindjeve ose do me thonë, unë edhe di me mitu shumë mirë në kuptimin kështu për shembull edhe shpesh herë na në fakt nuk është që ka kështu fytyra publike, po ka ma shumë mrena familjes, kështu, të më thonë që nështë asja ble me të regu se nuk i njefni. Artanin? Jo, Artanin jo zorë, është Artanin me mitu. Nështë ta me hec, po ama me mitu kështu jo. Edhe gjithmonë qeshim shumë, edhe shumë ka, si me thonë, harmoni në festat tona, nëse se cili e ka mandej pjesën e vetë, po që kështu më përgjësi thjesht e dojmë atë atmosferën edhe e bojmë kështu prej zemrës. Në fakt, kur mendoj që ta kesh një baba që është pozitiv, humorist, ta trashëgosh le të themi këtë dëshirën dhe idenë për me i botë të tjerët me u ndje mirë, me qesh, sepse qesh jam funditës është edhe terapi. Edhe ne sikur e kemi pas një lloj terapie në popull, Cimën dhe kolegët e tij, tashmë të ndjerë të cilët vazhdimisht kanë sjellur ato batutat që janë përcjellë dhe e kanë relaksu popullin në periudha të vështira. Shumë të vështira, por tashmë kur flasim për një njeri që ne e kemi pa me sy tjetër, e kemi pa një person i cili bën batuta, është aty për me na disponu sigurisht të gjithëve, por në raport kur ka qenë serioz. Dhe në raportin vajzë-bab, ama serios po flasim, për ato nivelet e diskutimit me kufin. Si ka qenë? Babi në fakt ka qenë shumë i disciplinuar, ka kërku shumë disciplinën. Kur s'ka pas qef mu vënu, edhe gjithmonë na ka qortun që atë kuptim, për mos mu vënu në shkollë, mos mu vënu në takime, u konë principial, nuk di me të kallëzu, vezvesen në gjithë aspekt, kështu. Edhe unë ato kom trashëgu shumë, edhe shpesher ka njerë nala dhe marrë film thëmë ka dalë, se tonë ky stres, adin se gjithë gja me qenë kohë, më vi, mas ne jo konë shumë i dhanë mas ushqimit, do me thonë kuptimin me hangër shëndet shumë, me marrë me sportin, gja që po thëmë që folëm pak para se mi fillu emisioni, do me thonë mas ne fmiti kanë do periudat të ndryshme, për shembull unë vetë kom qenë edhe për natyrës edhe vetë kom trashëguat me qenë ma e disciplinume, mandej edhe profesioni, hala ma shumë na ka disciplinu, sepse këndimi nuk është vish mu marrë me këndim, po dush me qenë, si me thonë, në formë të në aspektet, me urujt prej vendeve ku ka tym, mu ushqy shëndetshëm, me flajt, me ushtru gjithkohës, do me thonë, si kur një farë sportisti. Kështu që me mu e ka pas pak ma kolaj, më thonë se edhe na sot po kemi fëmijë edhe e shohim qysh ato pubertetin tjenë të ndryshme. Por që po dhe babi ka pas anën serioze dhe ka qenë shumë i lexu edhe që kam më pëlqen tjetër është që hala i rujmë me shumë xhelozi fletore të shkrimin fantastik. Muj me paramendu një mbledhit të prindërve në shkollë. Cimën, si ka qenë. Tash me tregu këtë pjesë, babi shpesher o dasht edhe nëjherë mës me shku, për shkak se kur se kanë marrë serios, edhe kjo pak e ka mundu. I kom kuptu edhe ata, sepse babi nuk konë mimika që i ka pas, a në momentin që i ka hi, a i nështë ka qenë serios, po kretë kanë qesh. Edhe natyrisht që aty mandej s'ka pas seriozitet, edhe shpesher ka thonë, unë juve po ju kuptoj, po dhe ju duni me më kuptu, se unë kom marrë në një mbledhje, ku kom marrë me bisedu për fëmijën çështjet serioze. E shpesh herë ato mandej kanë kalu në situata qesharake që ndonjëherë nuk kanë një mirë. Ose për shembull kur më ka vdek gjyshi. Na si kemi para gjyku njerëzit, po megjithatë ka njëri du të me ka fshu gjuhën që themi na. Atë si e kanë pas kanë mujt më duru se ju ka ardhur me kesh. Po kupton, janë kondo situata kogja sfiduese në anën tjetër. Kurse në anën tjetër, u kon ajo përmbushja
qoftë shpirtërore, psiqike, kur njerëzit dojnë, kur njerëzit çdo moment përshëndesin, domethënë ajo është shumë e bukur. Unë në fakt këtu në një moment je duke ma kujtu, isha në zyre duke punu dhe erdhi vedati i stupcave. Po. Edhe unë shkova me hap derën edhe nuk e pash se ishte me xhama, nuk e pash deri sa u afrova. Kur u afrova fillova me qesh çaq shumë sa që Po, se të kujtohen ato pjesë humoristike edhe i thësha m'fal. Po. Nuk kishte të bëj ke kur gjo me diçka të keqe ose me mungesë respekti, ishte thjesht mos përmbajtja ime përballë disa skeqeve të cilat pak më herët i kisha diskutuar dhe tash më dol vedati përpara. Shumë është e vërtetë. Sigurisht ishte, domethënë, kjo është ajo ideja se të qenurit humorist, njerëzit të shohin që gjithmonë do të jesh në atë disponim, është e gabuar sigurisht nga ana të tjerëve, por që është le të themi organike dhe pa të keq. Këtu edhe pak më shtu shpesh herë se çdo na jemi njerëz dhe na ndonjëherë nuk jemi në disponim. Edhe shpesh herë kam tentu, ka pas raste për shembull, pse nështë ka qenë shpirtnisht keq ose ka pas një rasdekje ose çka do qoftë, aden e kanë paragjyku, këtë kanë haru që dhe ajo është njeri, nuk është gjithmonë favorin e njerëzve, domethënë se edhe ai, sidomos humoristat shpenzohen shumë në aspektin shpirtnor dhe psiqik, kur ti don me bo një publik ton, ajo është kogja konsumuse. Domethënë edhe shpesh herë ka qoftë në katon, në fshat, ose diku për me rikthy pak energjinë. Se njerëzit mendojnë që veç dalim në skenë, edhe kënaqemi një kusht ashtu, sepse kemi një farë përgjegjësie, qysh pa interpreton, sa po mundesh, edhe babi gjithë për mu janë duar trokitet, momentin që s'ka duar trokitje, është sikur me mu hap toka, domethënë, atë nuk është profesion i, sidomos humoristat që bojnë stand-up comedy, që non-stop live, është zhanri ma i vështirë edhe teatri, kurse filmi është diçka tjetër. Sigurisht, në film edhe mund të bësh manovra dhe të jesh kështu i vërtet në sytë të gjitha atyre njerëzve që të kanë ngulur sytë dhe po e presin mrekullim prej teje, është përgjegjësi e madhe dhe dorën zemër ndër vite, dekada, Indjeri Cima ka qenë, le të themi, ikon e disponimit në shtëpitë gjithë neve. Besoni që nuk e ka kursy vetën dhe atëherë kur ka pas skeqe që dashtë prej një nalësie shumë të naltë si me thonë, me u gjujt diku, për me u bo, do me thonë që ajo skena interesante, e ka pas që besa dhe rast kur kanë shku në për turneja gjata, babi gjatë turnes, se gjithmonë ka pas problem pak me shpinës, që ka qenë edhe futboler profesionist edhe natyrisht që pak mbetësh, edhe ai kur ka pas probleme me shpinën, ai nuk ka mujt as me u qu, derisa ka marrë injekcion apo çka po di, edhe i ka ndodhur në një turne ku ka ardhur koncerti edhe përmes çaq e ka marrë profesionin serioz edhe mos me i dëshpru publikun, besoni, po ai tani e ka bu pak edhe më umar, e ka me qebe që ashtu prej shtratit, se nuk disa dhe nuk besojshin, derisa kam pa që për një nuk kanë gjendje s'ka mujt as në kamen ai. Do të thonë, profesioni i ka 1 milion të mira, knatësi, eksperienca, po i ka edhe ato anë të sfiduese të cilat njerëzit shpesh nuk i dinë. Do të thonë, kështu që po megjithatë jam shumë krenare për gjithçka që ka bërë dhe çka na kalon. Në fakt jemi krenar të gjithë, sepse Cima nuk është vetëm juaj, është i gjithë. E di, Paulin, gëzohem për atë fakt shumë. Dhe duke di që tashmë është edhe një këngë dedikuar babait tuaj, sepse unë gjithë bisedën kam dashur ta orientoj në drejtim të raporteve babë-vajzë dhe kush më mirë se ju Adelin dhe sigurisht edhe raporti që keni pasur me babain tuaj. Tashmë fatkeqësisht të ndjer, ne do donim ta kishim ende në mesin ton të kontribonte ende, sepse unë mendoj që kishte ende energji për të shkuar tutje. Por këto janë, le të themi, ligjet e jetës të cilat ne nuk mundemi me ndryshu. Unë kisha dashur për ndriti që të vazhdoj me këngën Babë nga Adelina, e po rikthehemi me komentu. Në pranver të trisht më ike, e di më shpirt më ba, si së të pash mbram në ndër,
Muzat po I ndal, edhe sonte me t'kujtu, derën hapun po e lam. Nuk them dot me fjal, me t'kujtu, edhe lutje ka me ba. Nuk ka pas ditë e tjera që s'kam prit. Dashnia jote në të si bën drit. Një mirë, një lutje, ndoshta ti mi di, 1.000.000 dëshira. U rikthyem përsëri në tingujt e kësaj kënge të jashtëzakonshme që një vajzë bën për babën. Jo të gjitha e kemi talentin për të kënduar dhe shprehur emocionet tona në këtë formë që Adelina bën, por sigurisht ka transmetuar shumë emocion të çdo vajzë që pikën e dopt e ka babain e saj. E nuk po mund t'i fshej edhe unë emocione, sepse dorë në zemër një tekst I fort, një muzikë e jashtëzakonshme dhe një interpretim I ndjerë. Si ishte me këndu këtë këngë? Fillimisht derisa kom kërku prej Ilir Tolaj, kompozitori I cili e ka bo këngën, tekstin, aranjmanin, mandej e kemi realizuar në një studio kështu taman profesionale, në mënyrë që me tinglu kështu qysh po tinglan. Edhe e kisha përshtypjen edhe ton kohën të thonë Ilir, dhe pse unë kështu prej natyrës kur porosis këngë, nuk jam shumë që përzina. Gjithmonë një motiv tepër të vogël ose një dëshirë të vogël ja shpreh kompozitor, gjithmonë e lan muzat e tij, sepse edhe kompozitori, edhe tekstshkruesi, kur ju rrin mi kokë, sikur ja u prish ato muzat, po themi. Po kësaj radhe I thash bën e këngën më të bukur në botë. Po në fakt edhe Ilirit s'kishte pa kohë që edhe ai kishte humb babain, kështu që I tha me siguri që shpirti ka me më shkru edhe ka me dal një kryevepër. Edhe natyrisht kur kom hin studio, se më frigu mës emocionet e tepërta nuk po m'lojnë me interpretu, po që shpesh herë ne këngëtarët përveç që këndojmë, ne faktikisht e kemi dhe këtë anën që du të me hinë një farë roli, me ljon pak ato emocionet e teprume në mënyrë që me emri më të mirë në interpretim edhe ashtu doli. Edhe kesh jashtëzakonisht e kënaqur. Sfida më e madhe u kon kur e kam këndu në koncert live. E di që vetë me vete kam fol, edhe vetë që kam qu kokën lart kam thonë zotni mam se nuk po du me qajt, sepse po du me interpretu këngën tamam kështu prej thellësisë zemrës. Se më thonë I kam ato venet e mia ku qaj shfryhem, me dëgjoj zanin e babit e tjerë. Edhe fatmirësisht aty, përveç që kom këndu, e kom pa veten që ndonjëherë tu këndu e tu fole, kom thonë tekstin. A din për shembull dhimbja kur ja shpreh dikujt, shpesh herë qysh tu këndu, e shëndron si në formë tregimi ose sikur aktorët kur e interpretoj një poezi të bukur ose çka po di, çato e kom vrejt, më thonë. Por që thjesht në fundit kjo është veç një pik ujë në qan, një vepër më duket më shumë e vogël, karshi prindit, por që megjithatë kam dash një këngë për shkak se po du që sa jam unë e gjallë, po dhe sa është kjo botë gjallë, me jehu një këngë kushtu babit tem, si një lloj falënderimi, po themi. Dhe në fakt kjo do të jetë kënga e shumë vajzave që ja dedikojnë babait të tyre, sepse unë thash jo të gjithë e kanë talentin për të krijuar, ndërsa dikush edhe mund të shkruaj bukur, por nuk mund të di ta shpreh atë se çfarë po e ndjen, dhe kush më mirë se një këngë e realizuar kaq bukur nga ju Adelin, një zë I shkolluar, një këngë me vlerë,
e sigurisht unë besoj që do të jetoj në zemrat e të gjitha atyre të cilët bashkëndjejnë, sepse për ta dashur këtë këngë duhet të bashkëndjesh. Është e vërtet, edhe kom pas mesazhe pafund. Edhe kom pas që edhe në YouTube është dëgju jashtëzakonisht shumë, është mirëprit kënga, edhe komentet, mënyrën që e kanë shkruar kom pa që janë e kanë përjetuar të njëjtën dhimbje. Se seriozisht a ke pa kur dikujt i jep një këshill nëse ti nuk e ke kalu, ajo këshilla është këshill, po ka e lexon e shef që nuk e ka thon për përvojës. Si është ajo që thot para prej dardhës, po çashtu është, po janë shumë bre sa fjalët e gjyshës e gjyshve mbin men që dikur nështë kur kom qenë marrë kom thonë qa po thu bre gjyshe. Po në fakt me kalimin e kohës ti kupton sa me vendin kam pas ato fjalë, me thonë, sepse shkolla më e mirë është përvoja jetësore. Dhe sigurisht përveç përvojës jetësore dhe gjithë atyre që ne jetojmë në shpirtin tonë është edhe mënyra si jemi rritur dhe kontributi i madh që kanë dhënë prindrit tanë për të na bërë sot këta që jemi, sepse unë e di shumë mirë që as ti Adelin, as unë dhe as shumë njerëz të tjerë nuk kishin me ujtë me arrit aty ku janë sot pa ndimin dhe përkrahjen e prindërve. Më intereson si ka qenë babai edhe në raporte tjera, sepse kur flasim për këtë raportin babai dhe vajza, pika më dopt të çdo babe, pastaj mbetet ajo pjesa kur dashurohet vajza, do të martohet. Po, pjesa më e vështirë. Shumë interesant tash, se po tingëlloj tash si ai takimi me Vedatin që e kam pas, po e paramendoj dhe po më intereson si ka qenë. Jo, shumë e vërtet se sado që e kam pas relacionin shumë të afërt me babën e kemi bo hajgare pafund, po kur ka ardhur ai momenti gjithmonë kom thonë kom e pas ma let mi tregu babi se sa nanës. Pavarësisht që edhe me nanën, unë kom pas me nanën ki raporte tjera, me babën ki tjera. Gjithmonë baballar pak ma shumë të lastojnë, kemi tema tjera që diskutojmë, kurse me nanën kemi tjera tema. Edhe kur erdha i moment, sa vështirë kom pas mi tregu, nuk di me ta sfigu. Edhe veç që bësh ananës, po më vjen shumë marrë, nuk po të kuptoj. O shumë thesha po më vjen marrë, s'po ti që shtë thonë. Edhe si ke reagimi ati. Po për zotin, po ai qaq i erdha ti marrë ma shumë se mu, sa veç ta, anë janë i shumë mirë, veç a pedin kush është edhe kryte thejke kështu edhe hecke, edhe pash që ma shumë janë marrë ati se sa mu. Pa jo, ke marrë, ke pak dyqysh që, aden se, sa do që ti dëshiron me urat atu fëmiju, gjithmonë e ki atë frikën, a ka gjetë duhunin, a kanë mu përshtat, di që veç më ka thonë qëre që i ka jame, shpin tani ki këtu. Do seni që nuk tolerohen, mos i tolero. Kurse martesën dush me ditë që është një farloj bashkëpunimi, edhe përshtatje karaktereve, ti pak lëshon pe, a lëshon pak pe. Po aty ku s'dut me lëshu pe, që ishte fjalla për dhunën, për gjana që me të vërtet nuk bën me u toleru, edhe gjithmonë ka ditë bre me ta dhonë një farë lirie që ti masnej edhe me dash me bu diçka keq, kur s'ke, se me gabu, sa i, kërkush nuk nisët me qëllim me bu keq. Edhe po mandej e njifke edhe familjen e Bardhit, edhe dajnë e Bardhyt mo, kishte shoke, kur e takoj Bardhin, sigurisht është dasht me që moment e pikë. E majnë men edhe restoranin edhe prind kur i kemi taku, edhe do me thonë, të dy të munoj ishin dyqysh si me nejtë si serios, nëherë ju shke bu zangaz, po konë moment gëzimi, shumë emocion po dhe konë dyqysh e përzime pak si me mare, pak ambeson që kur u kry qaj njoftimi, qash isha pas lodh, trupim dhe mke, se të shtrëngizës, apo po qenë qysh, apo din do me thonë se është moment ko gjaj si kletë shumë. Po mandej, edhe sot, edhe Bardhi vetë kur e kujton, thët nuk kom taku në herë njeri me pas shpirtin ka zë Bardh. Edhe shpesh herë më nguske, sidomos që ato fillimet e martesës, se viti parë është pak ma i vështirë, se dyqysh mësohësh, kur visha për punës, në vike keri drejtët e banisa prindve, vishta përsha, kuku në shpejt, niso. E tani, qka do që blejshëm diqka, thesha, u se babi po ne bëjsha pavedije, se adina jo qysh mësohet qërëja.
Gjithë me babin e kena ble këtu, gjithë me babin kena shku këtu, edhe njëherë dhe ai bardhi, ke shumë serios na kem ker. Edhe tha, qiko, tha nuk je ma, tha te babi. Lej, tha, ku i ka ble babi ju, tash i blem na une ku, asi, edhe une e ktheva kry demek pëse më tha ashtu, kur ja nisi me kesh, po hajko. Adin, ato momentet adin të fillimit janë shumë, që sharake shpesher, mërzitesh, po e rëndësishme është që mandej u bon shumë, me thonë, shok të mirë dhe se shumë është me rëndësi dhe familja më përshtatë, shumë. Ajo është një rëndësie të jashtëzakonshme, por sigurisht unë sikur me zifrisja me dëgju dhe me pak të perceptimin e takimeve të para, sepse duke njohur atë profil nga atë sa kemi parë ne, dhe muj me marrë me mend se si është ndjedh ëndri kur e ka ditë që e ka vje hërcimin. Po, shumë e vërtet, po familja atyne, ndoshta pse në Prishtinë të dy partë, mandej pak jo njoftë, dhe se bardhi nuk ka jetu këtu në Zvicër, po që ka qenë edhe ma që sharakja, se kur u martova, çdo ditë, dhe me thonë, na i kemi pas telefonatat gjatë gjithë ditës, si kena pas do orare, kur jam dëgjuane me babin. Edhe, tashti, thirke nora, si me thonë, tash kam ramja, nora 6, tani, hajde, e qa po bëni tani e 10, tani, njëherë, mas një kohë, adin, po më thët nana, tha, ku që akom pas vështirë, tha, me babën tënë, thash, pse? Tha, po, thirke ka njëherë edhe orar, pa orar, tha, i thisha, po, tu ka martu qika, më stërë 10, a i babi, qes, dhe me thonë, që ka haru që një martu, jëm ri, dhe me thonë, sa që o shëndru në një farë fëmije, që se ka kuptu, tani ajo, pse mësë me thirë, tani, ani, hajtë dhe me këshë mësë më falë, ka pas momente pa fond, kështu, edhe që sharake, pjesë të bukra të cilat, falë zotit që i ke jetu, edhe i kujton, ne të gjithë edhim që prindrit nuk janë të përjetëshëm, asnjë prej nesh nuk jemi të përjetëshëm, por që është e bukur të kesh kujtime të cilat do ua trashëgosh edhe fëmijëve, nipërve dhe mbesave uroj, dhe gjitha këto krijime të madhit cimës, ne të gjithë patjetër se do i ruajmë shumë xhelozi, sepse janë vlera të kohëve të vështira. Ka qenë në shtëpinë e secilit prej nesh, pa shkelur me këmbë aty kurr, por duke qenë pjesë e çdo familje, çdo eventi. Unë nuk e di nëse ka një familje në Kosovë që nuk i din skeqet e cimës, dhe sigurisht kjo është punë e madhe. Diskutohet, jemi shumë, do me thonë, sa krenar, sa falenderus, sa për veprat që i kalon, edhe me që të shtëpia prindve, se gjithmonë s'muj me thonë, për shembull, gjithmonë, po shkoj të prind, alam ka meta ajo. Kemi mrena qatë shumë ka kande të shtëpis pa fund me fotografi që i kemi bo kështu si në lloj tapetave, sa që si t'him, unë e kam është një fotografi e babit, në një cep edhe një tjetër është këndej, edhe në një vend tjetër janë krejt kujtime të përbashkëta, dhe me thonë, edhe sa herë shkoj atje, adin mu ka bo kështu si shprej, vit shkoj, përqafim ballë në fotografi edhe vazhdojmë, dhe me thonë. Fati, nështë është pak ma e letë, viti parë ka qenë shumë i ranë. Për mu ka qenë, dhe me thonë, nuk e di, hisë s'kam qef me kujtu atë kohë. Mandej, me kalimin e kohës, thësha, je me fatë se në momentin që po merë malli për zanin e ti, dhe me thonë po hin YouTube, se një vetë unë kom flajt me zatë, gjdo në natë, shumë keq e kom përjetu. Se kujtimet ma shumë të mysin, dhe me thonë edhe ato takimet që kishim gjatë ditës e tjere, por që tani me kalimin e kohës shkan tu u mishnu me dhimbjen, duke jetu me dhimbjen. Edhe jeton me dhimbjen, edhe kujtimet janë ato mandej që her keshi, her qaj, do me thonë, po këta ka jeta, po është e vërtet unë jam e vedishme që prind, do me thonë, nuk janë të përjetshëm, nështë ta komendu që prej fizikut dhe shëndetit që ka pas, po nuk kam qef me hinë në një tunel ku nuk ka dritë, dhe gjithë thamë, Zoti ja ka shkru kaq. Edhe për me pas mandeti ma let me vazhdu, se në qofë se fillojnë me na punu mendja mbrapsht, atëre nuk është që
gjena i përgjigje duan. Sigurisht tashmë ne kemi dashurinë e madhe që kemi ndaj prindërve, por pastaj kemi edhe përgjegjësinë që kemi ndaj fëmijëve tonë e jemi prindërit e tyre, kështu që ta përcjellim le të themi atë trashëgiminë e kujdesit dhe respektit që e kemi marrë nga prindërit tonë. Adelini, ishte kënaqësi e jashtëzakonshme. Unë të kërkoj falje për emocionet e mia sepse unë jam tash po themi pak jam unë hala më rrjedhin lot, por momente caktume kur du me dhënë një mesazh apo diçka ndonjëherë edhe forcohem, po emocionet sa herët vinë shprehej, sepse ato janë për me u shpreh, kështu që mu veç si me thonë edhe lotjët, edhe emocionjët më nderon, dhe me thonë e tregon një farë si me thonë, anën shpirtnore të anën të respektit e krejt. Gjithsesi, falinderit shumë për ftesën, edhe është kënaqësi gjithmonë me folë për prindin, me kujtu prindin, me dhanë mesazhe të bukura, edhe me thonë të lumtuna që i kemi pas. Sakt, e vërtet shumë, unë falenderoj shumë, ishte kjo një intervistë, le të themi me të qeshura të qara, sepse kështu ka qenë edhe ndjeri i cima, na ka dhënë shumë emocione, na ka dhënë shumë të qeshura të pafundme në të gjitha shtëpitë tona, por ja që kjo është jeta dhe ndonjëherë me të gjitha ato ndodhit e veta ne marrim edhe emocionin që nxjerr lotët, nxjerr atë se çfarë shpirti ndjen dhe kush më mirë se kënga e Adelinës e ka vënë në tekst, në melodi, në interpretim një këngë kushtuar njeriut më të shtrenjtë në botë. Babait në këtë rast sigurisht janë prindrit, por që gjithmonë në këtë raportin vajzë edhe bab sikur situata bëhet më e ndjeshme sepse është një raport jashtëzakonisht shumë i ndjeshëm e unë dua vazhdimisht ta promovoj këtë sepse kemi nevojë për baballarët të cilët përkrahin vajzat e tyre, duan vajzat e tyre, rritin vajza të forta dhe bëjmë vajza të cilat pastaj janë të pavarura për ta jetuar jetën edhe kur baballarët më nuk do të jenë. Deri javën tjetër, miru dëgjofshim e miru takofshim.